Momenti kur merret dhe rezultatin e ADN-s, padyshim që fillon të reflekton pak se kush je. Gjithse kush nga ne në një mënyrë ose një tjetër ka nevojë të di se cila është e shkuara e tij nga pikpamja gjenetike. Antropologjia apo dhe ADN-ja mund të ndryshojë atë që ti mendon se je. Duhet të dilte një përqindje relativisht e lartë gjaku slav. Praktikisht u gëzova shumë sepse dola i lirë. Dihet se kush janë autoktonët, shqiptarët janë autoktonë. Gjenet janë një libër i cili editohet prej biliona dhe biliona vitesh. Është një lloj sikurse çdo natë lexojmë nga një histori të re rreth tyre, por edhe prej ardhjes sonë. Që kurse është zbërthyer në vitin 2000, ADN ka pasur rastet pafundme në të cilat ka qenë e dobishme. Le të zbulojmë së bashku disa nga rastet më të bujshme në të cilat ADN na ka ardhur në ndihmë. Rasti më i famshëm i zbulimit të një kriminali në botë nëpërmjet ADN-s i ndihmoi hetuesit të rihapin rastin e vrasjes serial në shtetin amerikan të Kalifornisë. Policia arrestoi Joseph James DeAngelo. We started some surveillance. We were able to get some discarded DNA and we were able to confirm what we thought we already knew, that we had our man. Njëri u dyshuar se ishte pas një vargu vrasjesh dhe përdhunimesh të tmerrshme që terrorizuan Kalifornin në fillim të viteve 1970. Rasti bëri johon, jo thjesht për zbulimin e një vrasjesi serial mbas 30 viteve, por për shkak se hetuesit në mënyrë anonime përdorën të dhënat në një faqe të njohur gjenealogjike për të gjurmuar të dyshuarin e tyre, një gjë që nxiti si emocionet në komunitetin e drejtësisë penale, ashtu edhe pyetjet rreth privatësisë gjenetike. Hetuesit fillimisht u hodhën në DeAngelo, pasi ndërtuan një profil gjenealogjik në internet, duke përdorur ADN-n e marrë nga një skenë e krimit të vjetër, pastaj duke e përdorur atë për të gjetur të afërm të largët me profile gjenetike që përputhen. Sot, me saktësi jashtëzakonisht të lartë, ne identifikojmë një individ nga tjetri, përcaktojmë lidhjet farefisnore midis tyre, sidomos testet e atësisë, mëmësisë, lidhje familjare, motër, vlla, që në një farë mënyre janë të rëndësishme qoftë për çështje civile, për të zgjidhur çështje të ndryshme civile, por edhe për çështje penale, ligjore, për identifikim me persona me saktësi shumë të lartë. Sot kemi mbritur deri në atë nivel që duke bërë analizën e ADN-s të gjithë ADN-s së një individi, nga një njoll gjaku që gjendet në vendngjarje, mund të përcaktohen edhe ngjyra e flokëve, lëkurës, e syve të personit që përfaqësohet nga ajo njoll gjaku dhe të ndërtohet një lloj identikiti pa pasur të dhënat të tjera, po thjesht nga analiza e gjeneve përgjegjës për këto tipare për cilat thamë edhe që përbëjnë identikitin e personit. Një pjesë e mire e antropologjisë pa tjetër që në sfondin e saj ka gjenetikën. Antropologu merret zakonisht me matje, me këqyrje, që në shumicën ndërmuese tyre kanë një sfond gjenetik. Kështu që kur flasim për gjenetik, është edhe antropologjia brenda sepse shfrytëzon dhënat e gjenetikës. Gjatë këtyre 10 viteve, ka me qindra raste nga gjithë bota ku njerëz që kishin kryer krime arritën të dënohen, vetëm pasi testet e ADN-s u bën të mundshme si një vegël praktike për forcat e rendit dhe gjykatat. Por ka pasur edhe me 10 raste në vendet perëndimore ku njerëz që ishin dënuar nga sistemi i drejtësisë u shpallën të pafajshëm në bazë të testit të ADN-s, pasi kishin kryer vite të tëra burgimi. Lirimi i tyre nga burgu u shoqërua jo vetëm me një ndjesë publike,
por edhe me dëm shpërblim nga financat publike për vitet e burgimit të padrejtë. Hulumtimet e fundit shkencore tregojnë se njerëzit me sy blu kanë një paraardhës të vetëm të përbashkët. Shkencëtarët kanë zbuluar një mutacion gjenetik që u zhvillua 6.000 deri në 10.000 vjet më parë dhe është shkaku i ngjyrës së syve blu tek të gjithë njerëzit e gjallë në planet. Në vitin 2010, shkencëtarët kanë zbuluar se njerëzit e parë në Europë kanë bashkëtuar dhe kanë pasur fëmijë me neandertalët. Si pasoj, në të gjitha popullatat moderne europiane dhe aziatike, çdo individ mbart në ADN-n e vet midis 1 deri në 4% të ADN-s së neandertalëve. Po bën rreth 3 dekada që bashkimi ose koordinimi i të dhënave me natyrë arkeologjike dhe gjenetike janë duke kontribuar në një nëndisiplin shumë interesante të studimit të së kaluarës që është arkeogenetika dhe kombinimi këtyre të dhënave pra që na vinë nga dy fushat ndryshme studimi janë vërtet e kam provuar vetën vërtet, jo vetëm interesante, por edhe shumë do me thënë se për të hulumtuar thelbin e disa fenomenëve të rëndësishme në të kaluar e njërzimit. Sidomos për të trajtuar tema si që është tema e lëvizjeve të mëdha migratore. Gjithë se kush nga ne, në një mënyrë ose një tjetër, ka nevoj të di se cila është e shkuara e ti nga pikpamja genetike, por edhe kombëtare, në një kuptim. Kjo e dyta merë trajta edhe më theksuara për vetë natyrën tonë. Nga ana tjetër, shërimi së mundjeve në vendet më të pasura po kthyhet në një shëndetësi të personalizuar. Në vitin 2016, studiuesit amerikan zbuluan se kurat e kimioterapis ishin më të sukseshme për pacientët që kishin kryer testin e tyre të ADN-s, dhe si pasoj, mjekët kishin mundësit për të përqëndruar kimioterapin në mënyrë më efektiva. Për shkak të avancimeve në fushën e gjenetikës në dekadën e ardhshme, mjekësia personalizuar do të bëhet realitet për shumë njerëz të paktën në botën perëndimore. Rasti më i fundit është një grua nga Oxfordi që u bë i pari person në botë që nëpërmjet terapisë së gjeneve po përpiqet të ndalojë formën më komune të verbërisë në botën perëndimore. Sot me teknikat e shumta dhe shumë të përparuara analizohet në një kohë shumë të shkurtër gjenoma e njeriu. Dhe mund të jepen mendime të sakta në lidhje me parandalimin e smundjeve gjenetike. Por, ajo që po kthehet në stil, mod apo trend, është zbulimi i rënjve familjare në përmjet ADN-s. Historia nisi fillimisht me të famshmit, shumë prej tyre kanë gjetur rënjët e tyre në përmjet ADN-s. ADN-ja, me fjalë të përgjithshme, është një kompleks aminoacidesh që marrin pjesë në spiralën e famshme që ka të bëjë me prejardhjen, me përbërjen kromozomike të njeriut. Janë pra llojet ndryshme aminoacidesh. Interesi i këtyre kohëve të fundit për ADN-n lidhet pikrisht me disa nga këto lloje aminoacidesh, trashëgimia absolute e cilave tashmë është e vërtetuar. Dhe ka këtë pozitivitet, këto lloj aminoacidesh, të tipit të glutaminëve, dhe glutaminave, që shkojnë deri në një epokë të caktuar të prejardhjes nga linja mashkullore. Pra kur thatë kromozomi Y, nën kupton gjithë një linjën mashkullore. Në vitin 2003 në Mosgaboj, gjatë një
me amerikanët, pra që ne po bënim antropologji në Kalane e Butrindit me studentët, rastësisht kalon një grup nga bashkia e Himarës. Dhe profesori amerikan drejton gishtin nga një nga këta persona, i cili ishte doli që ishte kryetari i bashkisë Himarës. Dhe thot, popullësia e jugut thot, është thot si ky zotria këtu. Pra popullësia që ai po fliste. Pra këmb shkurtër, trup gjër, qafën e trash dhe këto janë popullsi baritore. Është shumë interesante, pse? Sepse kur iku grupi, unë i thash profesorit të shiko, zotria që ju përmendët me gisht njihet si Helen, si qytetar grek. Ndërkohë ju e cilësuat që si një personifikim i një nga ana antropologjike i një bariu. Pra është shumë interesante se si antropologjia apo dhe ADN-ja mund të ndryshoj atë që ti mendon se je. Arkeologjia e ka ngritur një skem edhe për historinë e popullsisë në një farë mënyre. Por jemi bindur që gjenetika padyshim që do të përpiqet të thellohet në këtë drejtim, të na konfirmojë disa nga këto përfundime, konkluzione ose eventualisht edhe të fortë, të revolucionarizojë pak kuptimin të paktën të disa momenteve që janë momente kyçe në historinë e popullsisë gjenetike të Ballkanit. Sipas BBC-s, mbi 26 milion njerëz në të gjithë botën janë nënshtruar testimeve gjenealogjike për të zbuluar prejardhjen apo historinë e tyre. Ndërkohë që në Shqipëri, gjenetika.com, faqe zyrtare e projektit shqiptar të ADN-s, numërohet 600 meshkuj që janë nënshtruar testimit të kromozomit Y për të zbuluar edhe ata prejardhjen e tyre. Nëpërmjet zbardhjes së rezultateve, në këtë program ne do të përpiqemi që të zbardhim edhe etnogjezën shqiptare. Kjo jo për të promovuar pasërtinë e racës, por natyrisht për të kuptuar më tepër kontekstin historik dhe lëvizjet njerëzore në rajon. Isha një person ose po themi një rrënjë indo-europiane i lirë dhe u gëzova shumë. Në fakt njerëz miq më kishin thënë që kryesisht shqiptarët janë të kësaj linje, pavarësisht disa ndëndekëve që kanë, por janë i lirë dhe më bëri të ndjehem mirë kjo gjë. Haplogrupi për shembull V13 që unë i përkas është një haplogrupi i cili vjen diku nga Kaukazi, vjen nga Azin e Vogël dhe nga Azia e Vogël futet në Ballkan. A është kjo popullsia për shembull e famshme që diskutohet para indo-europiane, ku vinë, sjellin hekurin, sjellin bujqësinë etj. Pra është kjo popullsi që vjen nga ajo përsëri duhet që të flasin specialistët e fushës. Unë kam bërë testin, padyshim edhe për të mbështetur këtë iniciativë edhe për të kontribuar në rritjen e kampionit shqiptar, pra të që kampionit jetë sa më përfaqësues. Me aq sa kam parë nga kampioni, 30% e shqiptarëve bëjnë pjesë në grupin ku bëj pjesë dhe unë. Rezultatet mia janë tipike shqiptare. Unë kam atë që ata e kanë konsideruar si geni shqiptar, i cili është një gen që e gjen qoftë në Kosovë, qoftë në Maqedoninë e Veriut, e gjen tek shqiptarët që janë në pjesën e Dalmacisë dhe Tulqinit atje, por e gjen në Skrapar, në Tepelene dhe më poshtë, që është i vetmi kromozom që si thua na identifikon dhe na bashkon neve si kom. Kjo më bën shumë të lumtur. Unë jam një i familjes, si të gjithë tjerët. Natyrisht asnjëri prej nesh nuk është identik, kemi përzierje dhe kjo dihej. Çfarë ishte veçantë rastin tim ishte që kisha edhe këtë përqindjen e gotëve, në popullin nordik, pra got, diku tek 20%, që është e lartë. E i takoj po ati grupi që është më i përhapur në Shqipëri, që është grupi i kromozomit Y, gjithmonë, e një BV13, që 30, rreth 30% e shqiptarve, ku do ku janë, i përkasin këtij lloj grupi. Unë e bëra sepse kisha ndëgjuar prej kohësh, janë disa laboratore në botë dhe më ka ardhur përgjigja mbas një muaji.
Dhe me bukura është se unë pretendojnja që do të kisha një qik më shumë se gjduhe gjak slav. Se kam qenë edhe bjond, edhe gjyshi, po nga ana e nënës gjithnjë, me bjemi stoja, gjithnjë me ishte kryuar ideja dhe si antropolog, që duhet të kemi, me që jam nga Shqipëria juglindore, me origjinë, do me babaj nga Kolonja, nëna nga Leskoviku, duhet të dilte një përqindje relativisht e lartë gjaku slav. Praktikisht u gëzova shumë sepse dola i lirë. Sipas rezultateve të bëra publike nga faqja e genetika.com, nga kampioni 600 të testuarve, del se rreth 70 apo 75% e linjave maskullore shqiptare e kanë origjinën nga meshkuj që kanë ardhur në Ballkanin Perëndimor në periudhën e Broncit, pra një popullat rreth 3000 deri në 5000 vjet në rajon, gjithmonë kjo në linjat maskullore. Grupimi i dytë nga madhësia janë linjat maskullore që janë me origjinë nga 12 slava, këto përbëjnë rreth 15% të popullatës. Me një përqendrim më të lartë në Shqipërinë juglindore dhe në veri me përqendje më të ulët. Grupimi i tretë, të cilin ne kemi neglizhuar, janë rreth 5% nga 12 gota. Përqendja më e lartë e tyre ndodhet në jug të Shqipërisë, në zonën e Laborisë dhe Kurveleshit. Analizën që jam bërë tani në zonën e malësisë së jugut, pra zona e Kurveleshit, një zonë më të thella, ka numër të lartë individësh me prerje gjermanike. Një fakt tjetër interesant, në Shqipërinë jug perëndimore, 5% dalin të lidhur me periudhën e antikitetit ose kalimin nga antikiteti vonë në mesjetën e hershme. Është koha e dyndjes së fiseve, barbare, po themi, dhe çuditërisht në jug perëndim të Shqipërisë, fiton një vlerë të jashtëzakonshme nga pikpamja klasifikuese, sepse ata dalin me 5% gotë. Gotët lidhen pikrisht me periudhën nga 4 deri në shekullin e 6. Ato që ne i quajmë neolit ose pelaz, përbëjnë një përqindje shumë të ulët të linjave maskullore shqiptare, rreth 2%, dhe kjo një përqindje më të lartë ka në zonën e juglindjes të Shqipërisë. Ka shumë pak linja maskullore nga romakët, pavarësisht se ne kemi qenë të pushtuar nga Roma për 800 vjet. Linjat maskullore me prejardhje romake përbëjnë rreth 1.5% deri në 2%. Po ashtu, ne presim që rreth 500 vjet nën perandorin turke të kemi një ndikim të konsiderueshëm të gjenetikës turke. Në fakt, kjo del pothuajse pa përfillshme. Deri tani, në 600 të testuar, vetëm njëri në Shkodër ka dalë me linjë nga periudha otomane. Trendi duket i qartë. Ndikimet më të mëdha në popullatën maskullore shqiptare i kanë ato që quhen dyndje, gota apo slave qofshin. Sigurisht që pushtimet politike dhe ushtarake janë pothuajse të papërfillshme. Ndërkohë që po ashtu 30% e popullatës moderne shqiptare, 20% asaj greke dhe 15% asaj bullgare kanë origjinën nga një grup njerëzish që kanë jetuar 3200 deri në 3400 vjet më parë në këtë rajon. Fakt tjetër interesant, pjesa e Shqipërisë, po themi, jug perëndimore, ka një prurje të rëndësishme slave, ashtu si kurse, nga pikpamja gjenetike po flasim, ashtu si Kolonja, Leskoviku, Pogradeci, Korça. Kjo është e logjikshme, në qoftë se kjo shkon deri 20%, neve mund të kërkojmë 70% ose 75% tjetër. Unë, kur them që kam dalë i lirë me këta analizë, kjo do të thotë që unë diku ke 70-75% jam vëndas në këtë. Po kjo nuk do me thënë që jam 100% vëndas. Qoftë se janë të sakta, pra të certifikuara, këto kanë shumë rëndësi sepse të regojnë lëvizjen e popullatave, të regojnë prerjen e popullatave, të regojnë thyen mite. Dhe në Ballkan ne dim shumë mirë që mitet janë ato që kanë krijuar një sër popullsish moderne, të cilat mund të jenë ose mund mos jenë fare të lidhur me atë që pretendojnë në antikitet. Pra është si një farë mënyrë ta thjeshtojmë, ti mendon që strigjyshi jot ka qenë dikush i rëndësishëm dhe del për shkakun që s'ka qenë askush.
Kjo tregon që rajoni është i përbërë nga grupime njerëzore që kanë ardhur për te kufive shtetëror, gjeografik, që kanë shtetet sot. Dhe ndryshimi ka të bëjë me përzierjen dhe për masat e përzierjes së këtyre grupeve, sesa me grupime të veçanta që dikush i ka dhe nuk i ka. Tani përcaktimi me saktësi që kujt i takon sa përqindje prej ardhje e këtu, këto janë gjëra relative. Nuk kanë saktësi të lartë shkencore. Ne personalisht nuk kam pikë pyetje, prandaj do doja shumë që në Shqipëri këtë ta udhëhiqte një institucion shkencor. O, pra të mbështetje nga institucion shkencor, ose institucion shtetror, sepse është një çështje shumë delikate e cili mund të ndryshojë historinë, apo mund të provojë historinë, nëse bëhet në mënyrë saksisht shkencore nga institucione të certifikuara. Ndoshta është e rëndësishme që të ngrihet një qendër e antropologjisë, ku të ketë dhe një laborator të antropogenetikës, që këto gjëra ti bëjmë edhe këtu këne. Duhet bërë kujdes në interpretimin e këtyre të dhënave dhe rezultateve. Nuk duhet ngatrohet identiteti gjenetik me atë politik. Duke analizuar kromozomin Y, neve mund të shikojmë se si ndryshon ky në kohë dhe se si ndryshojnë individët nga njëri tjetri. Sigurisht që për mjekësinë ligjore ka disa markerë gjenetik të kromozomit Y. Ne përdorim për të identifikuar një person të caktuar, i cili prapë nuk ka identifikimin e sakt, se është pjesë e një familje që përmban të njëjtin mbiemër, por nuk mund thuash që është ky individ. Identifikimi i individit bëhet nëpërmjet të gjithë analizës së kromozomeve, ato që quhet ADN-ja autosomale. Shumë laboratore europiane kanë tregur vëmendje, kanë kthyer vëmendjen edhe tek studimi i materialit skeletor nga territori i Shqipërisë. Kështu që jam i bindur që jam i sigur që tani që flasim kemi një numër kontaktesh edhe planesh, programesh konkrete për studimin e ADN-s të disa varezave dhe vendbanimeve shqiptare, sepse kemi disa vare të izoluar edhe nga vendbanime, po shumë nga vareza të përjetuara të ndryshme. Pra, po bëhet pjesë e praktikës kërkimore edhe në Shqipëri, gradualisht, edhe jam i bindur që do ta freskoj debatin për të kaluarën në Shqipëri, kjo tendencë e re, edhe do kontribuoj, padyshim, në të kuptuar më të thellë, më interesant të kaluarës. Profili popullsisë së antikitetit me atë të historisë moderne shqiptare patjetër që është një mekanizëm shumë i rëndësishëm. Megjithatë, kjo është një pjesë e vogël dhe elitare e historisë, sepse historia në vetvete është shumë më komplekse se sa kaq, pavarësisht që ne përpiqemi ta thjeshtojmë me fjalë të përgjithshme. Të kërkohet bashkëpunimi me historianët, me arkeologët, me antropologët, me etnologët ose etnografët, sepse nëpërmjet bashkërendimit të dhënave albanologjike, po i quaj, me të dhënat gjenetike që dalin nga kjo analizë, vetëm ashtu mundet të kemi një, po themi një mbusha mendje pse ka ndodhur ky proces. Ç'është kjo prurje slave, ç'është kjo prurje gote? Dhe derisa flasim për slav, për got, po themi ose për indo-evropian, patjetër që kjo kërkon një bashkërendim të dhënave historike, arkeologjike, antropologjike, gjenetika, po se gjenetika po na detyron që të hyjmë në një fazë bashkërendimi të këtyre dhënave. Shkenca arkeologjike shqiptare ka edhe ajo ka hyrë në rrugë të sigurt drejt modernizimit edhe përfshirjes në debatin pothuajse më bashkohor, pra. Kështu që çështjet që ngrihen tashmë në studimet arkeologjike shqiptare janë çështje që kërkojnë një multidisiplinaritet. Padyshim që kërkojnë edhe ndërhyrjen e metodave më të reja të studimit të arkeogenetikës. Britanikët e kanë bërë këtë. Është shumë interesante mënyra që unë isha shumë partizan i mënyrës britanike, pra gjetjes së varreve antike të provuara apo të datuara sipas kulturës që kanë gjetur dhe bërja ADN-s në formë rrethore
të zonës ku këto vare gjenden. Dhe në atë mënyrë, pastaj identifikohet pra nëse ka popullsi të lidhura me varet antike të cilat janë gjetur. Arkeologët filluan një bashkëpunim me gjeneticistët që nga viti 2000. Pra, vetëm në këto 20 vitet e fundit, bashkëpunimi ka qenë i ngushtë në nivel ndërkombëtar për të vërtetuar disa hipoteza ose për të ndihmuar disa pjesë të erta të arkeologjisë ose historisë. Jo vetëm historianët dhe arkeologët, por edhe gjuhëtarët dhe antropologët u futën në këtë lloj bashkëpunimi. Unë jam marrë shumë kohë me antropologjin etnike të shqiptarëve, pra me etnogenezën, dhe jam gjendje të them me përgjegjësi shkencore që disa nga dhënat që kanë dalë nga ky studim gjenetik i ADN-s puqen në një masë të konsiderueshme me të dhënat të paktën me të dhënat antropologjike, por me sa di unë edhe me dhënat arkeologjike. Sigurisht që këto janë bashkëpunime të vështira, sepse gjenetika e popullatave, kjo pjesë këtu e ADN-s është një shkencë eksakte dhe që duket sikur nuk do të kontribonte atje, por bashkëpunimi ka qenë i frutshëm dhe në këto 10 vitet e fundit kur është bërë mundur që të studiohet edhe ADN-ja antike, pra nga ADN-ja e kockave, u hap një fushë e gjërë që quhet arkeogenetika, që shikon dhe studion hipotezat të ndryshme. Për shembull, një popull është apo s'është autokton, analizohet popullata moderne, analizohet ADN-ja dhe shikohet si cila është distanca gjenetike, sa afër gjenetikisht janë popullatat e sotme moderne me ato të lashtat. Ne themi që çdo individ ka një ADN unike, pra secili prej nesh ka një ADN të veçantë që nuk e kanë ekzistuesit. Pjesë të tjera të përbashkëta që kanë dy individ janë shumë. Pjesa më e madhe e ADN-s është e përbashkët. Ne kemi të njëjta gjene, jemi një specie Homo sapiens. Pjesa e gjeneve është vetëm 3 deri në 4% e ADN-s që ne kemi. 96% është ADN që nuk ka gjene, dhe kjo është mjaft e ndryshueshme nga njëri individ në tjetrin. Po ashtu ndikon edhe në funksionimin e këtyre të 20.000 gjeneve që kemi ne afërsisht. Kështu që me të vërtet që kemi shumë të përbashkëta, por jemi edhe të ndryshëm nga njëri tjetri. Kështu që momenti kur merr edhe rezultatin e ADN-s, padyshim që fillon të reflekton pak se kush je dhe çfarë vendi zë. Dhe në shumicën e rasteve shpresoj që njerëzit e kuptojnë se nuk janë kaq të izoluar. Po historia e tyre gjenetike është një histori e pleksjes së kulturave të popullsive të ndryshme. Edhe këto ndarjet e forta racore, nacionale marrin shumë pak vlerë kur shohim historinë gjenetike të popullsisë. Nga studimet e ADN-s del që slavët e Ballkanit nuk ngjajnë me slavët e origjinal. Sigurisht që shqiptarët janë një popullat më vete, ndryshon edhe nga ata. Por ata ngjasojnë më tepër me popullatat e tjera të Ballkanit se me slavët origjinal. Këto janë gjithmonë hipoteza, por tregojnë që popullata autoktone e Ballkanit nuk është e zhdukur. Edhe popullata e Kosovës që është krahasuar me këto del një popullat më vete, ashtu siç del dhe popullata shqiptare. Janë bërë studime interesante edhe në lidhje me arbreshët, për të parë nga është origjina e tyre, nga kanë ardhur nga Shqipëria, jugut veriut, ose nga Moreja që ishte pjesë e Greqisë. Dihet se kush janë autoktonët, shqiptarët janë autoktonë. Neve jemi popullat që ngjajmë me bujqit neolitik, nga studimet e kryera, nuk është se i kemi kryer ne, janë studime europiane dhe amerikane, të grupe të ndryshme nga gjithë bota. Në fakt, pjesa e autoktonisë është gjithmonë me kureshtje për çdo individ, themun, dhe unë i kushtoj vëmendje. Më pëlqen që të investohem, të kuptoj se çfarë është e shkuara, në një kuptim i dhash drejtim dhe kësaj historie. Ne jemi të gjithë ardhacak dhe kalimtar në këtë botë, siç e themi, por edhe nuk jemi asnjëherë, po themi 100% një gjë. Ne jemi të përzier, ne jemi pak nga këtu historitë e brezave siç na kanë ndikuar. Unë mendoj që kjo shërben për të parë që popujt kanë ndajnë me njëri tjetrin më shumë se sa ne mendojmë. Kështu që kemi përzierje edhe në gjak, edhe në fqinjët tanë, me cilët mund të kemi histori, po themi, jo të këndshme, por ndajmë, dhe kjo mendoj që testi shërben për t'i afruar njerëzit më tepër se sa për të vendosur vija midis tyre. Sa autoktone është pak evazive, pra,
çfarë milenium ke ardhur, përpara çfarë shekulli që ti ngelesh autokton. Për shembull, slavët mund thonë me autokton, ëh, por ka një popullsi para slavëve, pastaj ka një popullsi para se slavëve. Atë sa apo një popullsi tjetër. Mos harojmë që Shqipëria ka qenë kryqëzim rrugësh, pra Via Ignatia ka lënë në Shqipëri. Çdo ushtri periudhës antike ka kaluar nëpërmjet Shqipërisë. Pra sigurisht kanë lënë dhe ata gjurmët e tyre gjenetike, kulturore etj etj. Kështu që është një kapitull jashtëzakonisht shumë interesant, shumë interesant i panjohur në Shqipëri. Kur për herë të parë filluan që të përdoreshin testet e ADN-s, ata të cilët ngelën në të zhgënjur ishin ata që pretenduan pasërtinë e racës, sepse në fakt kjo nuk ka të bëjë as pak me pasërtinë e saj, më shumë sesa ka të bëjë me një interpretim ndryshe të historisë, që nuk është asgjë tjetër, vetëse një mozaik migrimesh të popullatave. A mundesh që nëpërmjet ADN-s të ndryshojmë prej ardhjen tonë? Kjo temë s'përfundon këtu, sapo ka nisur. Për Ekskluziv Top Channel, jetona Koçibelli.